i ka vetëm 13 faqe tekst. Për përmbajtjen e tyre, asesi nuk po dakordojnë deputetët e kuvendit që t'i aprovojnë. Andaj, kryesuesja ka bërë monotone një fjali, kur po përfundon votimi për projekt ligjin e rimëkëmbjes ekonomike. Vetëm 48 deputet kanë marrë pjesë në votim, rrjedhimisht nuk ka kvorum të mjaftueshëm. Këtë Vjosa Osmani ripërsëriti 5 herë në 2 muajt e fundit, derisa të njëjtën në mungesë të saj. Një herë i rata thot edhe nën kryetari Arbërien Agafci. Janë vetëm 58 vota për, rrjedhimisht nuk ka vendimarrje. Kjo po jep shkas opozitës për një kërkesë. E ftoi qeverinë e Republikës së Kosovës t'i jap dorëheqje. Kjo i kërkoj vetëvendosit që t'i siguroj 20 nënshkrime për mocionin në rëzimit dhe mbështetjen e Osmanit që më pas PDK-ja ato ajap votat kur të vijej njëjtë në seancë, për çka reagoj Lëvizja. Atëherë me që ju përna drejtoni ne për drejtojmë ju. Ofroni edhe ju nënshkrimet. Nga qeveria pëndien rehat edhe nëse rëzohen. Në qofë se i keni votat urnani, mos na monim i krye, jo sot, jo nesër, po i bojmë votat dhe i rëzojmë. Shkojmë zgjedhje kur të doni. Meq ende nuk u dëshmua se opozita i ka 61 vota të rrëzimit. Njësoj u konfirmua se vota nuk ka as projekt ligji për mbrojtjen e vlerave të UÇK-s, pas heshtjes së LDK-s e vetëvendosjes. Kurum spati as rezoluta e vetëvendosjes ndaj raportimit të Abdullahotit e as ajo ndaj Agim Veliut. Kur suksesi mungon, këtu ka ankesa për mungesë të kushteve. Deputet pin ujë nëpër shishet plastikës që një vit e më shumë. Gotat e qelqit mungojnë për t'i evituar incidentet. Ju e dini cila është arsyeja pse janë këta tosa.